Operacioni fun marzis për blokimin e lokaleve të lojrave të fatit dhe basteve sportive, që kryen evasion fiskal, apo kanë shkelje të regulave të vendodhjes dhe funksionimit të tyre, nuk i ka shpëtuar dekonspirimit. Drejtori i përgjithshëm i policisë Tan Didi është thirrur në një raport më të hollësishëm nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri në orët e paradites. Janë dy shefat e ndikrimit ekonomik të policisë së Tiranës dhe Korçës që janë bezulluar për rrjedhje të informacionit, si dhe tre inspektorë, me akuzën se kanë lajmëruar subjekte të ndryshme për operacionin. Njëkohësisht, për oficerët e pezulluar, mësohet se kanë nisur procedim disiplinor dhe penal. Ata pasojnë pezullimin e shefit të postës së policisë në qytetin Studenti në Tiranë, Arsen Sinomati, u shkarkua aty për aty nga ministri Sajmir Tahiri, të cilin gjatë inspektimit të operacionit nuk e bindën masat e marra nga komandanti i postës. Operacioni ka vijuar edhe gjatë ditës së martë, duke verifikuar një më një të gjitha subjektet. Për ndarje ambienteve këtij lokali baste sportive, në cilën ndodheshin edhe makinetat e lojrave të fatit, ka tentuar të hyjë në orët e mesnatës për t'i larguar ato, ndërkohë që është kapur nga policia duke kryer këto veprime. Aktualisht kanë mbritur inspektorët e tatin taksave, të cilët do bëjnë largimin e makinetave të lojrave të fatit tashmë të sekuestruara nga policia dhe tatimet për në ambiente të tjera ku do mbahen në ruajtje dhe ku pritet të konfiskohen. Skuadrat e antikrimit financiar dhe shërbimet e komisariateve të policisë së Tiranës prej orës 17 të pasdites së të hënës deri në orën 15 të pasdites së të martës regjistronin mbi 400 lokale lojrash fati dhe baste sportive të bllokuara. Oficerët e policisë gjyqësore vijojnë të verifikojnë një për një dokumentacionet dhe deri pasditën e të martës kishin proceduar 17 subjekte me 17 persona.